Shpejto profesor, shpejto, përshëndetje profesor. Jam shumë vogël të bër, faqe e rekargon, por gjatë të vëm. Po priti çik të marr. Aman se gjithmonë kam pasur frik nga profesorët. Priti çik. Wow. Po vdes. Do më bësh pyetje të vështira? Ta shikojmë. Hajt. Pyetja e parë. Kush është fëmijë këtu? Kush është fëmijë që kush është fëmijë por nuk rritet? Kush është fëmijë? Kush është fëmijë por nuk rritet kur? Që nuk rritet kur? Po. Un. Kush është? Un. Ti? Un. Ti e je fëmijë? A je fëmijë ti? Po, fëmijë jam. Që ke këto gjërat këtu të... I kanë këshu. E di ti që e bëjmë ne? E di që ti e na një... E di që ti e shumë më gjatë se unë? Po, jam më gjatë se ti. E shumë. Jam më gjatë. E di ti do rritesh? Ku kualifikosh si fëmi? Si? Ku kualifikosh si fëmi? Po ja, kam qef për shumbull... Okej. Po, u serua, më? Jo, nuk u serua, vetëm... E, po, se s'prit e përgjigjen? Okej. Urdo, profesor, folë. Ku e përgjigjen, Deon? Ku e përgjigjen? Ja, Peter Pane. E kemi si star këtu te... Ta ma, me dhe unë një Peter Pane, ja. Në regu. A je i pas të pari? A je djallë? Djallë? A je djallë, ti? Djallë, unë? Po. Po jam. Kemi ku. Kaloj i berin unë edhe bëjmë djallë. Qërë thuan? Deon, pytje nëmër 2. Po, pytje nëmër 2. Dhe cilin shtet të Afrikës të rritet tigri? Për tigri nuk kam një përgjigje. Te zoparku. Te kopsi zoologjik. Po, te kopsi zoologjik. Te kopsi zoologjik në liqenin e dhe fatë. Unë atë dishtë rritet. Dikun bidis Aziz ose Afrikës një gjek ti. Në Aziz, o? Në Aziz rritet, sepse në Afrikë nuk rritet asë një mor tigri. Fakte. Duhet të ledzojnë më shumë kuriozitete. Pyte tjetër. Në një pem, ja kjo është një problem me logik. Në një pem, janë tre zogjë. Nëse gjuan me elastik njërin, sa zogjë besin në pem? E gjendot këtë, se është shumë e... Tani, në qovë se i gjuj me elastik zogut? Po, a i trëmbet. Trëmbet? Dhe ikën. Po. Nuk mbetet asë një. Po, dy të tjerët? Ikin dhe ato nga frika. Po, nga frika. Drithërojnë në pushin e tyre edhe ikin, drithërojnë si grupi shokve. Po, cila është formula kimike të ujit? Jemi prap në klasën e kimis. Edhe njëra për ujit që tu, cila është formula? Formula kimike e ujit. U, e ujit, djetë më H2O. H2O, bravo. U kisha frikë se mos më pysin do një gjë tjetër, se nga kimia kam qënë vetëm atë formulë kam su. Okej. Folja lakohet apo zgjedhohet? Zgjedhohet. Bravo! Bravo! Kena bo shkollet t'i kur. Kjo është ndërpytit e fundit. Sa bëjnë 9 herë 8? Sa bëjnë? 9 herë 8. 9 herë 8, 72. Bravo! Bravo! Të gjithë tuk e parë të vetë... O, profesor, ma i piqik dorë në... Erë e parë që i kam kaluar gjitha. Ja, është dhe të tjetër? Qëfar është një gjë që të përket ty, por të tjerët e përdorin më shumë se të ty? Qëfar është një gjë që më përket mua dhe të tjerët? E përdorin më shumë se sa vetja vetë. Se sa vetja. Qa është një gjë që... Hajde, kjo është pytja me më shumë pik. Qa është një gjë që më përket mua, po të tjerët e përdojnë më shumë. Kjo pytje me është 10 pik, nëse bënë sakt. Hajde, të lutem gjeje, nuk kemi shumë ko. 10 sekund, 5 sekund. A i kita do mdimosh pak. Po dhe po se gjithë të nëjë pytje se dole shumë e shkëllqyër tani. Do të finë në pikë të gjithë këtë. Nga 32 pikë, që nga 30-29 pikë, i kanë deri në 19 që i bje që është 7. O zemra, ti duhet të dish një gjë. Gjene këtë pikë të lutën se do t'jap 9 plus. Ti duhet të dish një gjë që nga provimi parë që unë po marë kam ka që pikë. Oh! Gjithmonë nuk ka marrë kur ka qpik. Okej, po kështu i kemi në problemet. Nuk e disë, nuk e prazutu. Dërzohesh? Që se di, më vjen kej, që se di. Jo, është shumë e thjesht, nuk e pësë është dotë. I ke edhe një shansë.
Emblema. Çfarë? Emblema. Ë? Emblema, më that me, kjo e, kjo merri. Jo, jo, është me katër shkronja. Ke një shans. E dëgjova atje. Emri. Bravo. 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 Faleminderit. Bravo. Okej. Po fakti kish kurs më vajti në mendje. Do të heq, do të heq 4 pik. Sepse ta than atë, se ta than aso, edhe të da shumë dim. Mi më... E pra, si total, ke 27 pik. Unë të thash që në fillim që jam e knaqur. Unë gjithmonë kam kopjuar online në provime. Pra nota jote për fundimtare në këtë test tremujor është... 8 plus. 8? 8 plus. O, jo, ma, e të gjove, kam marrë 8 plus. Jo, ke marrë 9, ke marrë 9. 9? O, te e të gjove. 9. Se gjithmonë në provime Bravo. Kam qënë... O, oh, bo, bo. Sto e them, nuk po e them, nuk po e them. Ja, me mbyll edhe Peter Pani në Monika. Nuk po e them, falem derit, profesor. Falem derit, se më pasët sot. Je njësh, bravo. Falem derit. Bravo.